Nuk mund të japim dot kosto, sepse siç e keni parë në gjithë botën, kontrata e Pfizer është mbuluar nga sekreti tregtar. Që gjithsesi, me ndihmën e ca qafirave, u thye duke bërë një turp, në fakt. Po, nuk ka rëndësi. Nuk mund t'ju japim asnjë të dhënë. Ai që keni parë është një draft, nuk është kontrata, janë copat një drafti. Kjo është ndaluar për gjithë, jo vetëm për ne. Po, ja u kam thënë, nëse do të gjeni një vend ku çmimi bëhet publik, ne dojemi vendi i dytë. Ska, sepse është detyrim. Për sa i përket kush do vaksinohet, do vazhdojmë me mjekët dhe me infermierët. Në momentin që do vinë dozat e tjera të shkurtit, do fillojmë edhe me moshat më të thyra. Kush vaksinohet është shumë e qartë të gjithë ata që duan. Por cila është rradha është po kaq e qartë në raport me sasitë e vaksinave që kemi në dispozicion. Këtë po bëjnë të gjitha vendet, këtë po bëjmë dhe ne. Pra unë e kuptoj shumë mirë që ata janë të rrezikuar, edhe ju jeni të rrezikuar. Se dhe ju keni një punë në teren që keni kontakte këtë e andej, po edhe sindikata dhe ju duhet për momentin të ruheni. Sepse nuk ju ka ardhur rradha. Ju se s'duam ne. Po sepse më të rrezikuarit janë bluzat e bardha. Më të rrezikuarit janë moshat e thyra. Sindikata e punonjësve të universitetit duhet të shfrytëzojë këtë moment që nuk është e detyruar trupa e profesorëve që të hyjnë në auditor me 50 e me 60 vetë. Prandaj është kjo masë që të mbrohen ata që janë realisht drejt për drejt rrezikuar nëse hapen auditorët dhe nëse kthehet jeta normale në universitet. Sepse sjell vetvetiu vatra që pastaj e bëjnë virusin të përhapet me shpejtësi. Kështu që jam shumë dakord me sindikatën për shqetësimin, por njëkohësisht është palidhje aktualizimi i këtij shqetësimi, sepse nga janë universitetet janë të mbyllur, janë online, nga ana tjetër vaksinat po vinë me doza që nuk na e lejojnë të shkojmë deri te sindikata.